5 mandatet për këshillat bashkiak të marra nga nismathurje në 5 bashki të ndryshme të vendit kanë sjell optimizëm mes drejtuesve të saj. Endris Shabani kërkoi bashkim në zgjedhjet e ardhshme me dy prej forcave të ekstremit të majt, të spikatura edhe për gjuhën e fort populiste, lëvizjen bashk dhe vetvendosjen. Hajde ta bëjmë bashk të rrugë. Kjo është një betejë për bashkët. Prandaj nuk ka vend që luftën ta zhvillojmë veç e veç. Për te ndasive teorike, ky nuk është një moment për të kapur mbas dogmave ideologjike. Momenti historik ku ndodhet vendi kërkon bashkimin të gjithë atyre që duan një Tiranë dhe një Shqipëri krejt ndryshe. Kjo nuk është një betejë mes majtës dhe djathës, por mes atyre që janë pasuruar në kurrizë së shoqërisë dhe atyre që punojnë pa patur mundësi të marrin atë që ju takon. Si antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës, Shabani u shpreh se do të kërkojë anulimin e koncesioneve të autobusëve privat për t'i ofruar kryeqytetit transport publik sipas modelit gjerman. Unë do të nis që nga java që vjen një nismë vendore për të kërkuar anulimin e koncesioneve të autobusëve privat dhe për t'i ofruar Tiranës një transport publik të unifikuar sipas modelit gjerman. Partia Lëvizja Bashk në Tiranë, në bashkinë më të madhe, doli forcë tretë politike duke lënë pas edhe kandidatin e Partisë Demokratike, Roland Bejko.